Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në sofrën Dardane. Festivali që lidhjes I pari në edicionit të 17 që përkon me ditëlindjen e 20 të Kosovës së Lirë. Edhe në natën e dytë të sofrës Dardane do të shpalosë tradita, kënga e vallja shqiptare. Artistët si bardhësit më të mirë të folklorit do të ndurojnë edhe sot emocione, duke shndruar Bajramcurin në kryeqytetin shpirtëror të kombit. Trashëgimia jon kulturore me gjuhën shqipe ai të ëmbël, e ku më bukur se sa këtu në sofrën e madhe do të shpaloset dhe do të ndurojë kënaqësi. Për 17 edicione, Sofra Dardane, organizimi Unionit Artistik të Kombit Shqiptar, kalorës I urdhrit të Skënderbeut, me president Zotin Azgan Hakla, mjeshtër I madh, ka arritur të promovoj vlerat etnografike, kostumet popullore, trashëgimin jo materiale, të krijuara prej shekujsh. Për trenet, grupe ansamble në konkurim do të ngjiten në sken. Do të ftojmë Feride Peçin me këngën për sofrën Dardane të përshëndesi këtë festival. Përshëndetje Tropoja, përshëndetje Sofra Dardane. Shumë fretu